Gav, Gav. Aia, Gafi. Îți scrie letare aici, Gav. O, Iusuf, m-a pas ca boni, diamond. Îți scrie letare aici, Gav. Ușmăr, what? Stand, Gav. Kiba. Ce rog. Ceașup, diamond, ce că n-a bo. Niere, ca bo, decor, diamond. Mega lux. Haide, Gav, tașnat. Tașe, că n-a cohen. Me ardh edhe mi zgjedh komentit e radhës. Unë Adem komendos mi zgjedh 2 komente për arsye se hajde për hajde. Vidon e kalume kom harru. Qetësi e lumna. Okay. Tash e ka radhën, mi a gjit emrin që tu posht, mi a gjit emrin, cak, mi a bo emrin te ylli ka komentu kështu. Ka thonë, jeni më të mirë, veç vazhdojni. Menzi po pres me dal epizodat, se s'po muj me prit. Jeni grupi ma i mirë në Minecraft, veç vazhdojni, mos u nalni. Edhe komenti tjetër është I'm there to yli. Fëfëirgi ka thënë, Gafi, unë të kam ndjekur qyshën nga 2016-ta dhe nga atëherë kam vazhduar të shikoj ty me vite me radhë. Dhe kam respekt shumë për ty, Alin, Jusufin, Ademin dhe për Jusufin që e ka nisur YouTube-ën që shumë i vogël. Inshallah kur të rritët in gjon dojës të ti. Juzuj vesh mund të minjo por dhe stem. Se dojës kur jo. Se s'ka kapacitet juzuj vesh minjo dojës. Hajde Adem ti. Okej, okay, unë atë komentin që kom zgedh dhe kom zgedh Fatlin Shabonin edhe Fatlin Shaboni ka thonë jeni Minecrafterat matë mirë në këtë botë. Wow. Komenti shkurt dhe me këtë kuptim. Shkurt edhe i bukur. We are Venom. Te FF Irgi, Erdi Gosha, Goshi, Drin Boba dhe Yli Fasliu. E gaf, tashti qa dojnë me bo shikus nëse dojnë mjau shënua amin që tu na? Dojnë me bo, me vazhdu me komentu, më smunol, hiq! Fix, komentoni poshtë. Komentin ma të mirë të rodhës, për sëri e vazhdojmë këtu dhe të gjithë dhomën do të mbushi me cilloj komente. E pse? Po se kena me bo që tu me lift, kur dojna me hype, me shdrype, sa na dhana, adin veç kena me shku posht, kena me kësi, me një uj. Rëthakoje. Që une rëthakova. Let's do it. Qekuja mure. E ndërko une jashtë, janisim me ndreq derën tjetër. Iq, më stanin ti ndreq e derën, une po vazhdoj që shtu me qel këto posht sikur ata që kanë qel. Normal, mu ka me më zgot pak ma shumë, se unë jam vetë një thupër, ndërsa Jusufi me Alin janë dy thupëra. Okej, okay, ja ku e kemi derën për brendshet, për jashtet, dera identik. Si mrena, si jasht, dera e njejt. Bam, damn, bro. Po fort ka dal. Ja ka nisë me më pëlqy ma shumë tash. Gjigjis. Baga, qëre uj ku po ato po. Edhe po është gespit ka ndro. Ku? Po është në bedrak. Mire, e uri. Këtë e sa është jena këtu? Këtë e fiksë që të nga duhet. Veç një sekund. Largo? Okej, okay, ta është ti meri glasat edhe nisja që tu, ndërto të nalë, qështë si une. Osta. U barune. Ha. Po që be pi marë që to se te posh për shkretash? Po që ha, unë tja për stekat. A peshe? A dhe këtu vup, veç në shohë është e nalt, up, edhe jetë të dojnë. Kur gjë s'ki nevoj që të në mojtë? Shoki mërë. Ta është dhe pëtush më vësë Jusuf. Ja. Deka.
Edhe ato përfajta liz dekan. Që përfajta me? Që ti e heke ujn. Jo, që heke ujn. Po vëllë ti e heke. Ti e heke ujn edhe meta. Kusha meta? E, kusha. Ile shaqiri. Ha met me bo. E, kështjela. E, qysh ta shetat tine dhe sa nga të pjodhët për kështjela. Ta është tri kom të shpia, edhe lja mja he kësajna, edhe dhe që atë janë përvika. Edhe si shpeshini këtu dera hyrja dhe para dhe mbrapa është e përfunduar. Gjithashtu janë të përfunduara këto të shpishini që shmi thonë këtyne, nuk e di, në katër onë të më të një përfundume. Shtylla. Qëto shtylla, po? Edhe është e përfundune majnë, ja që për kërame shku me pu majnë të ashe masë, e kena dhe liftin, i kena dhe krejt. Okej, pjot ti marë që të nënëm dhe të Irona, për me bokësish në baketa. Për shka që ku ki baketës me të e ullë. Po po, ama një 10-20 baketa në duen, për mi mush me tomëll. Djema, në dhe rajtë swordin për marë, Diamond pikeksin a me marë. Po po, kërë shka ki merë. Diamond shovelin? Diamond shovel merë edhe të. Edhe buk mërë, sa është shali. Gjallë të katër. Kom, që t'ju kalëtoj me që t'kaci, me që t'caki, qka mund do mi me bo? A keni me shku të Vardeni? Paj, kena shku të Vardeni, vend Vardenit me Blaze MX zënë kena me luftu. Që ali mërë këta? Qka i ku mbo vendi? Kom, më s'pi gjujnë mërë. A, ki, oke. A tërë ku e gofi edhe justi? Në t'kërset, në t'kërset. Ku jeni a jeni jasht, gof just? Po, dullëm jasht, jasht dullëm. Ka bollë shpije se vlerat. Ej, hey, odaj, a ki deka? Na që to gafi? Jo, ku mbo level up. Gafi? Qëtu, ku mbo haji. Që që, knejëm unë. Knejëm. Ha, që ka me marë? Na mere që to. Edhe një mere. Na Juski edhe, ta shkallzoj. Që Juski mere edhe ti këto, edhe këto. To më lokja. Po qumsht, pe di, e që ka bo me qumsht? Ta shtin, kur, nëse e gjojna një Nether Fortress, janë do skeleton atë zi. Edhe kur të rokin skeleton atë zi, të helmojnë. Moment që ju helmojnë, e merë një milkin edhe e pini, edhe ju heket helmi. Me të helmojnë, që shme pi? Normal, sikur pish, sikur të hajsh buk me tasti tjetër. Ah, okej, okej, nice. Do në si të apim dezinfektohëm, a? Po. Okej, nice. Adem, apo print të shpiku shkojnë ase ti zakonisht pina faka për asë të sënë. Print, print të kështë një shkanë për bukta. S'kom diamanta, ali pa ti marë 3 diamanta. Ule, po, merë, merë. Ski, vaj. Wuuu! Shkum! Jeeej! Përshkojnë në gjehnem! Tu u gëzu që përshkojnë në gjehnem! Vetëmi njëri që shkonë që gëzu. Ej, o s'po shosë se em? Oooo! Që ti pilojës, ha? Am që ti pilojës? Oooo, sa mirë që tash! Që e vloj tash e shqin ima poster. Ku jënë mërë këta? Që e që? Knej zëtri! Gërmo! Drejt, ha? Aha, shtremt. Si unë e qysh janë njësa? Oooo, mu ka nafru, ej! Së të bajnë kur gjo, mësë të tërë. Ja, mësë të tërë. Aha, pa im shu ti kur gjo në këtë banë. Edhe se, unë e deki. Ajde, Ali, prip drejt. E, që sa shpit për... Po dhe, mësë e prisha nej, mo. Ali, pëse kjup të nalt? Okej, gjetëm tokë, nina. Tokë, ura! Do të qëndrojmë. O dhe këtu kena lova, tash kena me bo pak. Për kujdes, për kujdes. Ku nëllë? Krej, qërë qilë, që kanë. O, që mëre? O, që ka u bo? Që në dhe fortresi? Fortresi? Ku është? Që? Që?
Umore? A thash që kënejnë ako? Se ja shkon dhe të dy ko... Qa jo që posilët nalta? Jo bre, o kështjela, a speshetan atë kështjel? Umore? O me të kuq! Që? Që me të kuq! Qërë qërë? Aaaa! Yes! Yes! A këna me luftu të asha? O veç, aha, këta nalë për nasë sëllmojnë, ikikikikikik! Aaaa! Ripin pis, ripin pis! O bo? Erdhëm fortres! Erdhëm a? O në kështjel! Oh my god, e gjithë ma... Kujna i keni mshu? Po i mshova, pa, unë i Big Landit i mshova. Aaaaaa... Ashtë na u fut kepa. Ja, në stres, në panike i në shumë. Hajde, hajde, hypni, hypni, mos e... Hyp, ju s'ki! O, ali, mos por, o, ali, se i rakeshi për t'vje. O, bedar s'ki la doli. Ku, ku, Jusuf, ja ka fut por! Ma! O, është drypti poshtë, o, është drypti poshtë, Jusuf, ma kinë zonë rukën? Ka dalë, ka dalë me shik të zhdrypni, ka dalëni, veç më zdekni. Ka dalëni. Ja, më shë më zdryp. Dërani, dërani, pa. Me gju... Kuku, që fa bodo, lej. O, full kokë nalë. O, Allah! Që ku e ki, Jusuf? O, a kënë jub nalëta? Po, po, unë e bile shkurti kom hi. Veç unë jam të shku... O, ta t'je ki bëthën, ej! O, Ali! O, Ali t'u koll jam! Shuj, ishme... O! Ali, më zdek, se pa t'je... Jaaa... Okej... Ati, Ali, jeta jonë është në rejtë... O, aha, dem Spider-Mini, aha... Më sajtë një mojmë. Qysh ashtu? Po e njurë në pik venit! Ik mërë! Tik! Pravoni hini me një birë, O, kena i birë, e shka e po! O, unë e jom shelve, që ku jeni, bra? O, që që po hinë ta? O, ka po hinë që ta, mërë? Si! Në dhe shpa gafë të mërë që ata që të, mos ndërta, ma prit. Hajde na i vidhër het, hajde please. Asnjë. Ej! Kështë! Po ka e pa! O, ka dole! Ali, torqa s'kena, a? Jo. Ju thash torqa me marë! Ju ku më thonë! Ej, kësishne, si të shen a i farvanit blazersave, adin që t'bojnë spam, spavner, më zgabëm ja prish spavnerin. O, Ali, mytë mi qëta mo! Po, ata s'pone të përshë të blazer. Ku son njëri, o i lunga la... O, Jusuf! Po, veç spavnerin mës ja prishni, se mujna me more XP-ja pi atynve. Po, doje të mështiku me ti! Po, ik, hyp të nalë që tu! Po, dhe rrasë, po, tri. Në marrë të alështu skeleton ata? E, se tu e? Po. O, yes! Kena me bo vrasjet, dhe nësa ba. A një gati qati? A një gati njerëz? Hajde, shola si këm vro, ket. Hajde, kënej! Hajde! Tu prit jena, Adem, tu prit jena! Po, prit se që i bo e lërë jam, hajde që njoni o të ardhë! Knej, o bëdall! Knej! Mëshoj! O, skeletonin e nëndës! Bravo! A kohen në skeletona? Bima skeletonin! Bima skeletonin, bima! Ka ti Ali a ka? Ku janë mëra, a keti pas në vra? O, që ku janë? Hajde! Hajde! Ikmore, që të blokin? Pa që ku une? Po që se ja që se une blokin, veç një sekund, se i boj lër fix të une marrë, veç pak për dalë jashtë. Hajde, hej! Hajde, bubi! Mëshoj! Kol në dha, hajde, duhet... A që kam beti mjusin? Jo, prit se... Duhet me naro na i kry. Aaaa, s'njës nuk.
Me kry... Pa jo me mu, pasha zotin. Pitomel, pitomel. E pita. Veç pak se një blazer këtu. Pjë gjur një blazer? Erdi. Aji, qëta blazer za mo. A, këta janë, këta janë kancer, aden, janë katastrof. Skeleton, skeleton. Rohnit. Jo, pe qfar. Kënë skeletonat? Së që tash është puna mirë. Aha, që një të tri copa. Ma skeleton... Ingeshka, këtë kusha që të afame, i kërë në une, e mytan skeleton. Ajë, spi, ajë, dojë. Qështë të të Uuu, Alisa shumë pa një në qëtu. Ka, po, amani na i kry o burë. O, ta shumë në e ka obi kry t'ja thej. Ka, asë një kry s'ton gje. Ska dert, prishe, prishe. Qësa shumë s'pon po bon, e. O, o. Kem dha. Qa dha into fire, nice, nice. Blaze road, blaze road. Nice, nice, nice. Një 20 copa na kishin dasht edhe ishin kon regull. Unë i kom 7. Unë i kom 6. Rullë gafi që aty, se këtë rejtë aty shpo bërë. Pitë vitë qik nejna, ka që kjo në atë. Që, largohemi pak piktushit edhe haj. Hajde, videri, hajde knina. Kish po ta shkish një lujtë. Po s'ki shield dhe gafi që ata. Kish mërë s'kom shield kom. Aaaaaah! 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 Po, vidër het ma dha! Aaaaaah! Veç njo, po s'ka der të burë! Me sa kic vidër het ka marë! GG's! Po daj! Tri copa m'duan! Ooooooh! Kujdes, kujdes, më zgaba me dek këthe umra pa habuk! Që kënej mu i na prap më gjujt posht ka ke marë! Që, hajde kënejna, që që? Skeletoni edhe pigmeni të uput! O! Kush ma më shoj? Endermeni! Endermeni! A, va, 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 va! A mëte! Oj! Ha, habuk, habuk! Ongra, ongra! O, sfordi mu ka prish! What? Pritse ta shta marojna një sakit! O, deka! Mo! Ty, sa kus! Ma te, nub! A ti dhe deka! A fus njo, pa që Allah një suf, njo dit s'kfilësh, budoll bosh. Me t'met, amet. Unë e thasht majt, kjo pëm thot t'jath, shko, thasht pëm thot e qane, shko. O veç sa i mirë që kjo pikeksi, bre? Kjo pikeksin tem, a? Aaaa? Zotit qofën. Mo, mo, mo veç sa erda. Ktheva edhe unë në shpitash. Qyqyr, hajtë pima pikeksin. Edhe kacin, cakin. A ti lan qest? Jo, live me midhën, me këshyra janë që ta. Mirë të shku, pa normal që mirë të shku. Ta kisha nguju Sufi, no? Tam të zëma kontinuat për një po? Se cilë me mërë një ka një bed me veti, bedat mërë një me veti. Se? Ik, gjaroni jam ik. Ej! Dy beda, kush i ka marë, ej? Dy beda, atë e mi ki... Që, të pëta gjuj të shkoll, që? Të shkoll kërë, sa të? Atë e më kujki kollin ti? Unë s'kom kollin. Lid, lid, nuk kam e dhe. Ka mërë. Unë s'jam i pasur si ju me pas kallje. Qe mërë një kallje. Qe kallje jetë mërë. Ajde me! Brrrrri! Brrrrri! Se kallje, kallje. Ooooo, që sa kallje Fortnite. Jusuf, që kjo kallje? Unë për mërë që kallje KDZ. Alo, alo. Ej, ku jam bre? Ej, mdo këtë ju jene... Jo, birë. Jo, shoku in the room. Peç drejt! A pëm kala kaka! A pëm dele kaka! A pëm dele kaka! Ka është rruga për rrëtë sa më të... A pëm dele kaka! A pëm të le kaka! A pëm të le
kanka. Yuski, veç drejt, veç drejt Yuski. Ah, o zati mal. Çaça yuvar. O katërsha më e fortë jena, o çati, a jena katërsha më e fortë, kalzoni drejt çat. Vesh drejt. A pum të la kaka, a? Qa ne kema shko, Jusuf? Qa ne kema shko? O, zot. O... Se e kërdi nëzë që... O, veç drejt! Veç drejt! O, jam njërësit. E gjash dhejt, shtalë të rrëtën. Po, pre, Jusuf, qa ne? Qa ne, veç drejt. Hala është drejt dhe thët e ki e via e gjelbërt është e nalt e via e kaltërt është e posh dhe thët si në form të ejlit. O, dhe më thonë ashtu drejt drejt. Ka dal gafë më s'po bjen aty? Kaj, zi. A di që vëllaj e në shpejt? Po, zi e, mujna me marrë veç. Kom shivers, po. Pet një qëtu, ti marrë do molla. Jo, s'ki nevoj, veç shupe i 2-3 herë, obje. Ja, nuk më dherë menja qasishme. O po, që? Ej, dhaj, ka dërë molla ja dhash, edhe... Që? Ma me i vëbje. Ja, me otë të mdasht. O doj, ej, pash zotën pritëm një qatjeve. A për një qëtë? Po. Prita sho a e ka edhe jumpin. Oooo, far jumpi. Për molla ja dhashe në unë. O, hypi o gaf, hypi. O, me shka. Veç hypi. O, me right click. Hypi një 3, 4, 5, 6 dhere. Saddle qëtë mërë, oj. Po, që saddle-in e kom? Po, po, ama me dash duesh mi hyp plotera, dhe ajto në të donë. Pa i hyp fort, a dina i s'donë. Ka thonë një arë mosi. Hyp, o, budal, oj, hjo. Po hypi me right click, ja dhaj të gjunë. Heke sa dhërmën përdojës, heke sa dhërmën përdojës. Aaaa. Hypi apet, tash dhej sa dolin do zemra, që është të cilë. Dhej sa dashnohet e ti, masa ne kur dashnohet e ti i hyp. Kësorja e gjeta që kua. Iuuu. Së shohë zoomi, o, qërë zoomi pas kamrena. 10.600 me 148, që aty jo hymja. Cilu një përrethe dhe e gjoni. 47 që i më burda. Ne e mbem nalt, që të këpurdat kuqe, aje? Po, une e jem... A, që shme tha, nana është asaj. Le zumbin, që une e vraj. E se dek për flok asaj. Që te bedi një suf? Ajde, fleni. Dikush e ka edhe një bed, a jo, ketë kokën, mira. Fleni. O, e një goti për luft, qati. Ajde, like, ketë like. Më si prish një veç bedat. Leni shtu qësh janë. Kusht sa të flejt? Më si prish një hiq bedat, se me bo me dek na njën i kthejet këtu. Opa, mishën e gjyta. Plan transpili. O? Gaf? Alo? Më shkoj interneti, djem. Okej, u këthyr jeti, ja ku era, djem dhe goce. Kulmin e ka. E qka me bon kulm na, djem? Qka me bon kulm na? Po ja, leush, të sa libri ko ka, e. Po shumë posht, ti pjat libra posht. Tu. Skoro bop, skiri bop, bap. O, doj, që që apë asë në kullën? Qire. Hej, që që apë asë në kullën? Sen s'ka, po. Jo, që e sufi në kullën për momentin, o, dhe sen s'ka. Shivit,
Mja s'kan shpim bi kulëm. Mëna lërjetit të lojt me gafi, në bona nervos. Ha ha ha, laughing emoji. Vidoja e rekap. U bona nervos, mëna lërjetit të lojt me gafi, ha ha ha. Që edhe që, shka me bërë 10.000 bloka veç për shëtësan. Pse vi merë një blokat? Këta libra, për magjia. Se najnë atë mësimi të oga. Hajde një, edhe qëtu ka libra. TNT skena me veti, ja? Jo, pësa dhe shumë të tja. Ja kishim shpërthy që të ven. Aj. Well, për bali dhe kënë hordë. Veshim video e kishim shpërthy, po valla mire ki. Për video e kishim shpërthy. Po ama prap 20.000 bloka me kalua. Kishim 20.000 bloka. Po dhe 10.000 tash me shkua. 10.000 me ardhë. Jo, yeah, qëtë pjesë që tu e shfrydzojna për dishka tjetër, ali? E, këne kisha thonë qëtë pjesën që tu apeshe që është një layer, që tu me bo një birë të madhe me gjoba. A, jeni tu, folbe, ku jeni? Të birë, të birë, birë. E cila birë, more? Ja, të birë, e. Po të spisho, more, këtu. Ik, Jusuf, ik. Që, që, jo, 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 ani. Jo në majrë. Rëmë bosi, a thash bre jo këtu Jusuf? Ate. Oooo, i keni qelë rrug ta? A, po, thash përshë. Që më rëknej? Jo, kena bo magistrole knena. Qështë, ej, pëse po vinë qënd? Se si ke bëmë unë. Njekin, njekin. Që, edhe qënd kanë ro? Oj, zotë. O, jo, thash kërti të marë në dojnë adena. Qërte që kjo, hajde deri që tu në fund. Qërë që shu bo, 4 tunele i kena bo. E që këtë e që bo? Kërë që? A ne kërë që? Edhe kënejnë dërshëta kanë me qenë njëtë. E që tu të majni që kena me bo mëre? Jo të majni, në nalë kena me bo storage roomin. Po, të ve që e lakë këta. Po ne i zë dhe në asë i kalë zuma që kena me bo, su ne kesh tu i përshëndet përshënd gjithë shikus të grafit. Edhe të Jusufit, edhe të Ademit, edhe të Alis. Atë me Minecraftit. Tuna. Nalt atër mujna me ase. Mujna me qit me drun. A bëdhen që atë pjesën nalt që ishtu ga. Qëka një du bu këtu? Po që tu pëdoj na me bo storage room. A që tu storage roomi? Ode. I lapis lan zoomat. A kena milion qëtu? Po po, këtë zanet. A bëshe që ta që a me dërt, na mujna me shku edhe një layer ma posht. Edhe tani me mush nalt me slate, sa bëtën kështo më konë kollip, kishe. Për mësu pa dërti më do të keqë. Po, më një veç me hi veç edhe një ma posh. Kështu? Kështu shalë? E kon diamond. Kështu, që? Dhe tani nalt me qitë slate, për mësë me hargjur në ase. Po, ama adin që adeshta me bo? Adin që adeshta me bo? Ja, sa këtë live, sa shta këmi, folja li. Qëtë pjesë nalt, kom dash që shtu me qelë. Wow! Kësher? Edhe që tu nalt mu pa kejt që kjo, a peshe me pas një katror të madh këtu nalt edhe me kon kejt me gjama, mu do këbukur. O valla, po valla. Ta nikdo, ta nikdo me qit një beacon, ha? Far beacon? Beacon. Se me qit beacon? Po beacon? Me dit i shka beacon. Po, ma beaconin mujna me qit ma von për mi, ose nëjse qështu. Ja, ajna do e pasru një kat ma poshtë to, ha? Po, po. Po, po. Kanë bët qëta qenë? We'll be right back.
be, na, na, meri. Jepe me fukaros, jepe me fukaros. Me që një besi vabë. Unë e madhe, jam të dek. Ha, kape mo, kape edhe mos lyp mo. Ja, ja, ma dha, mos lyp mo. Tu se ti. Që tu kena munis, veç pak, jo, jo, heke që t'blok, që ashtu. Piqë sa janës veç qiti. Amin, mos të ina e. Jo, bre, veç drejt kena me shku. Veç qitni. Veç qitë e nalë, që ashtu, unë jam të vazhdu ti veç qitë, shkoll? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, mërë kështu. E qysh? Qysh jo kështu, o, ti e Adem. Po jo ka 3 bloka, duhet ka 2 bloka. Që kjo o te për. Po në ka 2 keq. Po kjo Alia tha ka 3. Alia tha ka 3. Jo, jo, miro tana jote miro ka fikme. Po dhe kune thash mirë, po Alia. Oh my god. Oh my god. Apo që atë që kalzoni Ademit, be që, që qëtë ju kalzon? Ja, dhe unë thash që tu mi që t'ka një blok. Oh, po. E thash? Që suj, për siguri? A qkeli? Ma bre më shkel nuj. O, veç si ta frona ke prishë. Po e ki be ato këpuca tri herë më jam të shku të poshtë. O, e ki be shku të poshtë. Me maruj, qysh pse? Po pyt budolla, pse për shku të poshtë? Ashtë sa blogat e nalë duko anë? Dy, dy. Ashtë do me kontrolu se a e kini në gjë matematikisht mirë. Matematikisht, jo fizikisht. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A pëse që mire kena bo? Petë se ta shëshom. Jo, iqë s'kisha me po, se sa. Ja, s'ko ka mirë. Qysh? S'ko ka mirë. Po dhe një blok ma ne u këllë do da, ta shali. Veç pak. Veç infinite water source i anej që është më se prishni. Veç një sekund. Vështë dhe ka një blok do një mishti. Ashtë është mirë. Prit dalë jashtë. Kështu. Kështu. Eee! Këtëse poshtë? E pëse benon? Spi kuptoj pëse. Oh! Dega? Tu të këshirë ty! Tu e këshirë gafi! Mo! Dhe vëllësa e kon? Që gafi jena mbi re për momentin. U, ale e njënë dhe tre, bre dhe tre, du jenë. Nisa e qova një e, sigur ku mbi re. Me bo me cjell tash gaf, a thu që me gjoll. Hajde, hajde desëm. Oj, budalic! Oj, o saj gore lujta, që të kom rëthu për rëth. O, drinjë po, o, sa zombit, o, Adem! Po dhe po, ta shpo se në hardi pikotit. Sa zombit po njen. Mos i myt kejt. Po po, unë e kejt du mi myt. Ja, valojnë s'ki mi myt. Pa në dirit drinjë po. Adem, myt. Po lemi do. Po ti e tu i vra, se une me pikex nuk po muj, që veç një level kom hypu na. Po e mujna me gjithë qka mos. A mujna me tek? Që ku drëgoj? Ja, që? Veç pak. Myte, se gjun lava! U beshe mëra drëgoj? Njo, dy, tre, au! Sa jem? As njo, Aliso. What the hell? Qka so as njo, be? As një sy, duhe me... A ki sy për ketë këta? Shëqyr që paske, që gaf, që tu o veni... Që tu është veni i shëjtanit? Ja, be! Aha. Tash me hi këtu edhe? Mos ga po me hi se sundel! Ja, be! Pa e vra sundel, që do në hi, Nadin? Na presi shane! Jo mërse s'po hi! E, që e adhe që tu ka buksa, pi marë që to... Ose, jo mërë e kena sa dush buksa, sa dush bukin e kem. Ko marë une. A, sa i forte.
Se gaf. Ej, ej, a t'ju lot qëto sene unë e juve edhe po hi, po gjuna. Vesh me këshyrë shka po mdel për para. Bënë një qest, prit tash ta bëj një qest une. Hajt. Oh, pe, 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 qesh, Aki... Aki sene për qest? Respawn point set, po. O, po, ama i jesin sanet, i jesin sanet. Ku mi jesin? O, ari, o burë, po kur dek, bile shtyllet e bërë, respawn, po meru esh. O, burë, po nuk është esenca veç me dek edhe mu këthy, esenca është që mos mi met... Bone një qesë, prit bre, auff. Së në po dalë piktushe, që që të... Me një rani që tu ndale jam, po kom me të kjo... Shka e të voali. E vebave. Se pe mush? Kështë të që, gaf, na. A ka crafting table dikush? Jo. Prit ta shë bëj një, pi prishi që to këtu. I që u pas të libra, e. Ma shumë pat veç i prisha. A kemi këshu në alt mending a ka? Po, kesh, quick charge shpat edhe punch 2. E i kërgjë, s'ka pas. Levelat jobe se qati. Shikus të mi po kanë qef me më po më shku të dragoj edhe unë se u prish juve. Daf, lej kejt sene që tu. Që ti lo qëto ma kryesore që i kam? Cobblestone atë meri, veç kryesore t'lej. Ato sene palidje lirisht mu në shmi marrë. Karotat lej, ujin, bedin. Veç merë një stack cobblestone me veti. Tua? Po se sigur qëtë spawn pak ma larkë, shtu e dush me ndërtu për më rjetë. Okay. Po, edhe neve na duhet spawni qëtu, Ali. Qite shtratin edhe ti këtu shtratin të në flej. Ama një torch, ama një torch me veti? Po shka? Po më shumë duhet. Ja, a shoa? Ka. O, armurin e kelon! O, gaf. O, armurin! U ku armurin se kum lon? Ku jam? E cëta shte nal? Shuj, shuj. E me guaj! E po është dragojn, pasha zotin. Po të fëtëru o. Dili, dili tash. A një adem shabona ti. E qëbjerë ti shabona. Që një dragojn? A din komplet, komplet sistemi nervor. Gaf, për me përfëndu komplet këtë qëtë endin, duesh me vra dragonin 12 herë. 12 herë mund është me... 12 herë? Po, 12 herë mund është me bërë i spawn. Që ashtu, ja merë ato hamamat edhe... Bot. Ripim pis. Ku ka qit? Ku t'ka qit? Aja thujve bedin e shedila? Ush ma ka thuj bedin? Aja thujve bedin e adela? Ush ma ka thuj bedin? Ke i bët dala. Aaaa, dhe shpia m'ka qit, dhe xp forma. Ani, ani, mirë, se... Bedin.